me përcjell të breza të ri, e shalla të fushë kultivon prapë këtë muzikë tonë, se është kultura jonë, është për me identifikuar popull, si popull mas shumë të shylla frysorë kultura. Në kulturë bën pjesë edhe konga, edhe kjerë folklori. Andaj, kisha pas jetë me ndëgju dhe kongë për këtine vjetër, se mu më knoqë i konga që e knu këta. Ato kongë që i kanë knu këtu shërti e primë, që na e knu vesh me lahu. Në kime ka dhu për lahu, shka i thoa sa e ti. Qërë, qëtë puna tash, a petë këmë shku në Frankfurt me 17, me 17 shku në kanë dhirë në konzulat ata shqiptarë që janë atje. Këmë shku më iro lahus me prezentu prapë, më të thonë edhe tjerëve, aty në ambasadorëve të Evropë që lahu tash e jonë, më të shku në e pranoj, a petë këmë shku. Po, baca i së në patashu në Bruxelles. Aty është muzeum maj madhe gjitha instrumenteve popullore, gjithë popujve këti. Edhe aty ishë një pandromje madhështore, ishë njerës për shumë venë të botës, ishë një ambasador të krejtë Evropës, edhe masi e dorëzova lahutën, su pajtova me etnë muzikologun aty, i thasha të fjallët e mija, po kur dunëm një farë koktej, unë e risha me Shashir Cervadikun, me Irë dhe Kërmabo, konaj teritori u dhecë i korit, aqo akonë dishka, një forë sa këtu. E tisha ka i fjallë aty këtu frangjit, në fëllë që amë të pakre, më thërë i këtë i du shqiptor, të nëjë që aty e në një ambasadoria Shqipnis, e dhe më thërë të mundë, e vëtë ju, e vëtë ju Kosovarë, të ashtë po e bëmë, kështë e prumë lë avutë, unë që 50 vite se bëmë dëzë, ashtë po që, njësoj, si nga si u kry. I shkurë të dorë dhe tjetra, një farë grejzi, i shkonë ambasadoria Molitzi. O, edhe po më thërë mu pashtaj, e ta gusla e nasha, unë e këshyre, dhe ashtë, pa i viste nashi, dhe ju një tonë, nga uta jo, nga, ashtë po dhe ju një tonë, ta. Ja për të da ti, i vëtë kërë, baba ju knas tuk ish, kërë, nga bilja ke bërë, shumë një që. Oshte në pytje, më mujtë mos me harru këto kongë në tradicë, në para një tri dite i kemi pas do lojë në atje Kaliçanë, oshte Kaliçanë, lojë në Kapuqa, që kanë pas tradicë ma shumë anë e malësisë, e tani edhe na pakanej, edhe mirë që i kishin organizu ato, po i patëm e do kongë, i fnum do kongë vjetra, do të mira, për mos me harru ato, kish tri plët, kish edhe matë vjetër, a patrit i një gojnë në shtatu njëherë ju duken pak ma jo fort interesante, po kur të një gojnë tekstin mire t'hin pak në thëllësi, atëherë nuk mund mu zbrapë, si kur me marrë një liber me lezu, dhe t'i lezësht një 20 vashe pak për tënë, kur t'eshën shtos aty t'a njësë mu shmelon, unë është ashtu jam edhe në shtatëm, edhe për këto kongë. Pra ndaj kisha pas me shfridzu këtë rast me i falenderu këta kontarët e vjetër që nga kanë lonë një thesar të madhë, edhe na ta shërbehemi me ato, edhe nësi nuk i knojmë krejta ashtu, diçka rujmë pe tyjnë e pa rujmë, diçka selonë, edhe duhet t'jemi mirë njës dhe me ju falenderu shumë gjithë atyjnë, edhe që kanë dhe, po edhe këta që janë gjallë e kultivojnë edhe kanë kultivu kongën folklorike tonë. Qërim Gashi, një jetë e ka qune për popullë që shtu të knujmë. Një jetë? Po, është kjo një diçka qaqe madhe sa nuk ka, paras nuk ka arë që e pagunate, po sa kujdeset shteti për të? Sa kujdeset? A më nuk falës me bëndë i shka? Edhe s'ka mund. E të më thonë, të e kemi pak të mëngët ato, se shteti nuk kujdeset për njësa njerës. Ne e kemë pas Sali Morinë, Sali Sadiku i bajitës atje nga të bojës i ligjës pejës. Nuk ka pas burë matë mirë dhe këmëtarë matë mirë. Allah i gati unë i është dhe vitë të fundë, se s'ka pasë që s'o kujdes kush për tërë. Tonë vjetën ka kënume për vjetë, e ka shprej ato që ka pasë të zemër me bindë dhe me idhonë bulnet rinis, me dashtat dhe unë gjithë mundë. Kërësit konga për kjojike, kështu i ka pasë. Ka pasë edhe konga shikije më këna që ato zinë një parë të shkuzi. Sa, dhe këto, kongë patriotika dhe tare, gjithë mund jetë lumë, jo përshilë brezën me dashtat, dhe unë jo forcu, me di që jemë shqiptarë, për këtë arsio, po thonë, këtë jetë ka merita shumë. Unë e kënoj e ti kënoj e në afrujnë tonë, po si ka smujnë, asë. Falënderit, pa që e fatë. Numër një. Respekt, vështë jetë që e se kemë
Atë bosh moshës te zonki se na te zakina me bimin. Po dojen e kina. Doja gjithmonë më bëj çu doja. Gjithmonë. Po gjithmonë më bëj çu doja. Do të thon e ke vul vul folklorit tur shqiptar. E poshtë respekt shumë i madh. Me të zonkit e me linën, me isën, me tonë, ju këtu qka jeni që bordën e sot mujna me shpallua s'kitë fesohar, është mija, e të nëknosët zemrë. O zekë, po? Niko, o Allah në vishëm budalë forë që këtu zonë, mja njësë kongë, qështë janë njësa u reporë, po një një budalë e njësë fatë, para të tjilë o zonë për knu. Begi të rinë, begi të rinë. Ajo, bacari fatë, bacari fatë. Prëndani. Kame pas. Bore. Bore. Bashke ko. Bore.